Mirëmëngjes të nderuar teleshikues të ABC News. Do të jemi së bashku në këtë hapësirë informative. Unë jam Elisa Gjerani, nisim pa humbur kohë me zhvillimet të më të fundit. Në kushtet kur nuk e ka vulën, tentativat e Berishës në KQZ për të marrë pjesë në zgjedhje me logon e PD-s janë të dështuara. Juristi Redi Ramaj, njohës i ligjit të zgjedhor, thotë se KQZ nuk mund të regjistrojë Berishën me logon e PD-s për zgjedhjet lokale. Skenari i vetëm që Berisha të futet në zgjedhje është përsëritja e 6 marsit. Beteja për partin me Sali Berishës në Kilida Libijaj të zhvendosur prej javës që kaloi në KQZ, dërsa të dy grupe duan të shkojnë në zgjedhjet e 14 majt me logon e PD-s. Berisha me pretendimin e ti se KQZ-ja duhet ta njohë atë dhe jo grupimin tjetër, çoi në kuadër të përgatitjes për 14 majn listën me antarët e KZ-ve. Të njëjtën gjë bëri dhe grupi Ali Bejaj, duke e vendosur KQZ-n përballë zgjedhjes mes dy listave. Por ligji është i qartë dhe ai nuk favorizon as pak Berishën, dhe përball KQZ-s betejë e tij është e humbur. Nuk ka më mundësi që çështja ta zgjidhë KQZ-ja, pra të bëhet presion që ne jemi shumica, sepse grupimi Berishës po bën këtë pjesë, paktën kundërshtimin tim, po thot KQZ-s që ne jemi shumica dhe ju duhet t'i bindeni vullnetit ton. Juristi Redi Rama, njohës i ligjit zgjedhor, thot se KQZ-ja nuk mund ta njohë grupin e Berishës dhe të vijojë procedurat me të, pasi nuk zotron vulën. Këtë të drejtë ligjërisht e ka grupi Ali Bejaj. Grupimi Ali Bejaj, i cili mban vulën zyrtare, ka mundësinë që të çojë zyrtarisht qoftë komisioner, siç bëhet tani u bën nga të dyja palët, pra çuan të dy komisioner, dhe të njëjtën situatë ndodhi edhe për kandidatët. Pra ata do pranojnë kandidatët zyrtarë. KQZ-ja i ka qëndruar në tërsi qoftë një linje politike, po qoftë dhe një situatë strikte ligjore, duke i referuar kodit zyrtor. Dhe kodi zyrtor i jep më shumë mundësi partisë zyrtare. Grupi Berisha hoqi një paralele me precedentin bindja demokratike që menjëherë pas regjistrimit në gjykatë hyri në zgjedhjet lokale të 2019-s. Duke e përmendur këtë, ky grupim i kërkon KQZ-s të zbatojë ligjin njësoj, por ky argument bie sipas juristit. Ajo ishte regjistrim themeltar ose fillestar i partisë. Pra ishte një parti themeluar nga disa anëtarë dhe kanë shprehur vullnetin në gjykatë. Gjykata ka miratuar, por nuk kishte nxjerrë akoma vendimin përfundimtar për t'i dhënë dhe më pas regjistrimin në KQZ. Në këtë rast kemi të bëjmë me dy fraksione brenda njëjtës partie, e cila është tashmë ekzistuese. Pra nuk kemi krijimin e një partie të re. Të gjitha rrethanat i japin Berishës vetëm një opsion për të çuar kandidatët e tij të primareve në zgjedhjet e 14 majit. Vetëm se do të duhet të heqë dorë nga logoja e PD-s, ashtu si që veproj në zgjedhjet e 6 marsit të vitit të shkuar. E vetëmja alternativ që mbetet për grupimin e Berishës është prapë alternativa e koalicionit me një parti tjetër parlamentare në mënyrë që të fusi kandidatët e saj në zgjedhje. Derisa apeli të vendos kujt ja jap vulën, dy grupe demokrate do të vijojnë me pretendimet e tyre, ndërsa koha e votimeve vetëm po ngushtohet. Për të diskutuar rreth kësaj çështje, por edhe për zhvillimet të tjera politike, kam kënaqësinë të kem në studio analistin Skënder Minxhozi. Faleminderit zotin Minxhozi. Kreu i KQZ sot u shpreh qartë, në fakt ishte një deklaratë që kishim kohë që ja prisnim, sidomos pas fundjavës kur të dyja grupimet dorëzuan listat e anëtarëve për komisioner në KQZ. Ai tha qartësisht se do të respektohet ligji, por nga ana tjetër, përveç se kërkoi, le të themi, një lloj reflektimi të opozitës, sa gjithashtu që opozita rrezikon të mos regjistrohet. Si e shikoni të gjithë të situatë? Spari, duhet të kujtoj që kjo është një çështje që ka të bëjë me ligjin elektoral, pra në këtë pikë Cilibashi është sakt, ai kërkon që mos shkelen sinoret kohore të përgatitjes së zgjedhjeve, sepse ne kemi eksperienca shumë të rënda në këtë vend me shkeljen e këtyre afateve. Ne kemi rregullisht, fjala vjen në paraqitje listash kandidatësh në komisionin qendror në orën 3, 4, 5 të mëngjesit, domethënë që markoni njëri tjetrin, të shohim kë ka vendosur ky në Berat, që unë pastaj ta vendos tjetrin Lezhët, gjëra të tilla. Pra, raport me ligjin elektoral ne kemi qenë ne, themi, sistemi politik në Shqipëri ka qenë gjithmonë arbitrar dhe pak i respektueshëm, madje edhe arrogant. E ka quajtur si një materie e cila jo domosdoshmërisht duhet të aplikohet ashtu siç duhet, sepse bëjmë një tryez partisht të presidenti dhe nuk ka problem, afatet dalin, do të thotë ligji del në plan të dytë. Kjo më teje është një çështje edhe ligjore tashmë, përveç se
një çështje që ka të bëjë si thash me ligjin elektoral, është një çështje ligjore, është një çështje që ka vajtur në gjykat, ku pra vet PD-ja ose PD-t po i quajmë kështu, kanë rol, po kanë relativisht rol pasi ato presin një përgjigje nga gjykata. Ju e dini që prej muajsh është në fuqi një kontest mes grupit të Berishës dhe atit të Alibejajt në klapa Bashës, faktikisht, sepse formalisht ai është ende kryetari partis, për atë që quhet logoja, pra e drejta e përfaqësimit me nën logon PD, pra Partia Demokratike Shqipërisë. Mendoj që këtu drejtësia shqiptare, si edhe në shumë çështje të tjera, ndoshta edhe më delikate, pasi luhet shpesh me jetë njerëzish me të drejtat më dhami pronsinë, të tjerë, çështje therse, pra çështje shumë të rënda, drejtësia shqiptare është jo vetëm e avasht, po është edhe shkakton ajo vetë probleme në lidhje me zgjidhjen e këtyre mosmarrveshjeve. Ishte koha, është, madje ishte koha, po e nënvizoj, që gjykata të jepte një përgjigje. Unë kam shprehur shpesh dhe kam shkruar që personalisht mendoj që PD-ja duhet i kaloj Sali Berishës formalisht, sepse ajo duhet të njihet dhe të pranohet në atë që ka zgjedhur në shumicën e antarve dhe të përfaqësuesve të saj si fatin e vetë, i mirë apo i keqë. Pavarësisht se si shkohet. Për mua është i keqë, për mua është i keqë, Berisha nuk është e tashmja, aq më pak e ardhme, Berisha është shkuar, Berisha është pjesë e problemit dhe jo e zgjidhjes, me gjitha të në qoftë se një pjesë e madhe e antarësisë për dësë, e forumeve të saj, kërkojnë që të Berisha ti u dheqë, let jetë. Pra, mendoj që këj problem juridik do të duhet tishe zgjidhur në mënyrë që Celibashi mos detyrohet bënte apele për respektim në afatëve. Dhe e treta, dhe gjithashtu, edhe kjo është rëndësishme, kjo çështje gare me s'dy palesh, që po prish përfaqësimin në zgjedhje, është një çështje madhe politike. Dhe këtu ne vëmë re që humsi madh, me gjithë se mund fitoj logon e partisë, është vetë Berisha. Për mendimin tim, Berisha ka humbur parë se të humbas zgjedhjet lokale ose ato të përgjithshme, kjo është një gjë tjetër dhe mbetet për tu parë, ai ka humbur qysh në kryet rrugës atë që ishte sfida e madhe e foltores për të mbledhur dhe për të bashkuar demokratët. Ajo që u përfol shpesh dhe u evokua edhe me një lloj krenarie, sepse e tillë ishte fushata e vitit 2005 kur doktori arriti të grupojë rreth vetes nga ishmocionistët, ata që kishin pasur konflikt shumë hapur me të, nga fraksionet ndryshme të cilat ishin përjashtuar me kalimin e viteve dhe që u pranuan të gjitha, u mblodhën pra të gjitha prurit në PD, erdhën dhe u bashkuan rreth një projekti i cili rezultoi fitues. Dhe kjo është një histori suksesi. Çka ne nuk e pam gjatë vitit kaluar, kur Berisha pati gjithë kohën e duhur që të bashkonte demokratët, që t'i shtrinte një dorë pajtimi dhe të bënte një negociat, dihet që është e komplekse dhe vështirë në këto kushte për vetë Berishën, por duhej bërë. Ndërkohë që ne shohim që kjo krizë politike brenda partisë ka mbetur e ngrirë qysh në 8 janarin, kur ju e dini mirë se ç'ndodhi në selin e partisë. Pra, është një problem i madh i brendshëm i Partisë Demokratike që mbetet i pazgjidhur dhe mendoj unë ky është problemi numër 1 para se të Berishat përballen problemin tjetër që është Edirama dhe që është edhe më i madh. Por ndërkohë mbetet të zgjidh problemin në dukje të parëndësishëm. Alibejaj Basha, Bardhi, etj. Mund shtojmë emra sa dua, pasi ky grupim nëse fillon të dalë me figura alternative në zgjedhje, qoftë edhe me pak vota, teorikisht do të prishte shumë punë në bashkitë caktuara dhe do të realisht do të fuste Shkopinën rrota trenit të opozitës drejt rikthimit pushtetin lokal. Dhe kjo është një nisje e keqe ende pa filluar fushatën. Ivi Kaso, dy ditë më parë, ka deklaruar faktin se nëse KQZ nuk na regjistron, do të shkojmë drejt ankimimit. Por nga ana tjetër, një pikë pyetje shumë e madhe është përsa i përket faktit që a duhej dhe a është fair që i gjithë tensioni e përçarja e dy grupeve të përfundonte në pikën fundore, sikurse është KQZ. Unë ja thash që kishte një metodë, dhe është ajo metodë parsore që quhet politike të zgjidhjes krizës, pra ta zgjidhin brenda shtëpisë tonë. Pa dalë nga selia. Ka ende kohë? Brenda forumeve. Kohë teorike ka, vullnet nuk ka. Kohë mund të harxojnë sa duan. Unë kam përshtypjen se në këtë pikë, në mënyrën se si po deklarohen palët, ju kujtoj edhe
negociatat e shkuara mes Bardhit dhe Palokës, cilat gjithashtu dështuan, ju kujtoj një aciditet mjaft të shtuar në deklarata dhe një tone shumë të ashpra, jo Ali Basha, jo rrugtarët e Ramës, jo tjerë tjerë, do më thënë, ka një gjuhë urrëtie dhe ka një dasi, ka një hendek, kaq të thellë, mendoj, brenda PD-s, mes dy grupimeve, sa që unë tashmë e shoh thjesht teorike mundësinë e një bashkimi, më shumë se sa praktike. Është artikuluar mekanizmi i 6 marsit në zgjedhjet e pjeshme për, le të themi, deportimin e rithemelimit në këto zgjedhje. Mund të shërbejë një parti e vogël opozitare si ombrell, mund të bëhet një koalicion si anxhasat të shkohet në zgjedhje nga rithemelimi. 6 marsi ishte atipik. Ishin disa bashkitë mbetura për arsye të ndryshme në rivotim dhe më shumë u quhet si një bankoprovë. Nuk mund të shërbejë një rast atipik si një normalitet. Pra, ajo që është anormale dhe që si e tillë e thot vetë termi, nuk duhet përsëritet dhe të përdoret shpesh, nuk mund të kthehet në normale, pra të kthehet në një normë politike të sjelljes, sepse tjetërson trashëgimit historike, tjetërson siglat, tjetërson gjithçka. Nuk ka sens që një parti si PD për shembull të futet nën ombrellën e vogël të LSI-s si në 6 mars. Ose të partisë lirisë, ose të nuk e di të diçka e tjetër. Është realisht, mendoj, jo produktive dhe thellësisht improvizuese, në sensin e keq të termit improvizim, që të bëhet të përdoret kjo zgjidhje e minutës fundit në një kontekst kur ty si opozit të duhen absolutisht të gjitha votat e mundshme dhe nëse do t'ja dalësh për balë qeverisë. E jo më të kryosh kostot tila ku dikush s'kupton siglën, dikush vë kryqin gabim në kuti, sepse nuk e ka marrë vesht formacionin e ri, tjertë, ne dim si është elektorati shqiptar. Pra, këto lloj firosh nuk janë kurt këshillueshme në këtë moment para fillimit fushatës. Këto kanë qënë problematikat vitit 2022, pra një vit para zgjedhjeve. Ishte normale, sepse dhe nëse kryohet diçka ad hoc për e quajmë, pra një zgjidhje kalimtare, do duhet kohë ta shpjegosh, ta bësh të njohur, ta reklamosh në gjithë elektoratin shqiptar, ta prezantosh që ne jemi, jo ata që mund t'jenë PD, po që nuk jemi ne aty brënda, ne jemi këtu. Pra, është një problem i madh perceptimi, që në këtë pyllin e siglave që pareqiten në zgjedhje, shpesh mund të krijojë probleme dhe ne dim që edhe siglat ngjashme kanë bërë ankimim ndaj njëra tjetrës sepse shpesh kryqëzoheshin votat pa dashje. E jo më pastaj që një parti me madhe me siç thash me një figurë si Berishat pranoi të shkojë të gjejë zgjidhje të tilla jashtë siglës vet historike. Muam duket një zgjidhje krejt artificiale dhe shumë e rrezikshme në funksion të numrit final të votave. Pritshmëritë e bëra publike nga socialistët janë për zgjedhjet e 14 maj 2023 që të fitojnë 40 deri në 45 bashki nga 61 të tilla. Mundet që opozita në këto kushtet marri pjesën tjetër, atë që tepron? Tani, çfarë do të lërë qeveria do ta marrë opozita faktikisht? Kjo është diçka që dihet. Puna është shohim se do të jetë ky raporti apo nuk do të jetë. Unë kam më shumë besim personalisht duke parë sondazhet dhe duke e njohur aq sa e njoh unë jetën politike që kjo shifër duhet ripar më shumë drejt numrit të saj minimal se sa maksimal. Pra, në një kontekst me 61 subjekte të pushtetit vendor, në qoftë se ti merr si parti 40 të tilla, duhet të jesh jashtëzakonisht të kënaqur sepse historikisht këtu ka pasur një ekuilibër mes palëve dhe ky ekuilibër do të thoshte që ti jesh diku rreth 30 plus diçka minus diçka me 30 në krahun tjetër. Dhe të qenit 40 bashki në mandatin në fund të mandatit ose në mes mandatit të tretë është një rezultat jashtëzakonisht pozitiv. Do të thotë megjithatë unë duhet ta shoh që ta besoj numrin 40 e sipër të bashkive socialiste. Mendoj që kriza e fundit e luftës në Ukrainë dhe inflacionin që e solli me vete, por edhe fakti që ndodhemi në një stin ku tradicionalisht në shqiptarët jemi pak gri, që është ajo e dimrit, të shohim pranverë,
Mendoj që qeveria rrethohet nga një nivel jo i vogël mosbesimi i qytetarëve për shkak të çmimeve, për shkak të presioneve fiskale, për shkak të mungesave të ndryshme dhe të performancës së ulur të qeverisë që për mua është në mandatin e tretë ka më pak motivacion dhe stimul se sa në dy mandate parë. Do të ndalemi në këto momente në një tjetër situatë, pas përjashtimit të ti nga parlamenti, Sali Berisha mblodhi deputetët për të treguar planin e protestës 11 shkurtit. Nesër, ai bashkë me deputetët e ti të afërt, Noka, Paloka, Spaho dhe Këlliqin, nuk do t'jenë në parlament, ndërsa deputetët e tjerë do të marrin pjesë në seancë. Shkojmë në kronikë dhe rikthehemi për të komentuar. Përjashtimi nga kuvendi i bëri që Berisha të ndjek një tjetër agent, ato të rrugës. Tani që nuk është në parlament, puna e tjere është të bëj protestën e premtuar. Vendimin e marrë mbrëmjen e së martës në kryesi, Berisha ja komunikoi edhe deputetve të ti për të ndjekur agendën në vijim. Ne si grup parlamentar kemi detyr të madhe, së pari në një debat në dialog intensiv me zgjedhësit tanë, të qartësojmë gjithçka. Pse është jetike? Kjo betej, kjo revolucion, do e dorëzojmë ne kur? Dhe angazhimi i ri nuk do tjetë vetëm për një ditë. Duhet të ngrihemi në një revolucion demokratik, një një vizjet fuqishme të qëndrushme, gjerë në largimin e këti regjimin nga pushteti. Rruga nuk është i vetëmi opcion për reagimin opozitar të Berishës. Deputetët do tjenë edhe në parlament. A do e lëshojmë ne parlamentin? Kur? Ne nuk e lëshojmë parlamentin. Ne do bëjmë betej në parlament, ne aty do mbrojmë interesat e qytetarëve shqiptar dhe nuk mbrojmë asgjë personale të harrojnë ata, se përjashtuan 5, sa jemi tani, që sfutemi, po ju jeni tjerë sa 15 më shumë, kështu që të përgatitet mirë e dirama. Para lajmërimet e Berishës janë të ngjashme me ato të qeshorit të 2019-ës, kur zgjedhjet u mbajtën, edhe pse opozita si sot zgjodhi rrugën. Mirë, pas më shumë se një javë nga bllokimi i foltores nga Berisha dhe të tjetë, erdhi le të themi edhe reagimi i grupit të Ali Bejajt duke plotësuar një kërkesë me firmat e 28 deputetëve për të kërkuar shkarkimin e Lindita Nikollës. Duket sikur zoti Berisha i tërhoqi thonjza prej hunde grupimin e zotit Ali Bejajt që shkonte drejt kësaj vendimmarrje. Dgjoni, Berisha ka kohë që përpiqet sugjestionoj palën tjetër, flas brenda grupit. Ka kohë që përpiqet i kompleksojë ata, i quajnë rrogtar të Ramës, i quajnë shtojtësa të qeverisë, i quajnë njerëz që ndodhen borderon e krimit organizuar, të qeverisë krimit etj. Është e pritshme kjo lojë e tij. Kush e njeh që në fillime dhe karrierës e kanë fjalën doktorin, e ka të qartë që ai operon me terma tilla, ai përpiqet t'i krijojë atë efektin e tokës djegur rreth atij që ka kundërshtar, në mënyrë që ta izolojë, ta mpak, ta intimidojë, këto mjete presioni ai përdor, nuk diskutohet. Natyrisht që her pas here grupimi i Ali Bejajt bie në këtë presion, sepse është një është një debat që konsumohet në sytë e opinionit publik dhe është gjithmonë frika që ndoshta unë që po tregojmë i but, do marrë më pak kredite tek opozitari i fort që më sheh nga shtëpia, se sa Paloka, Noka, Berisha, etj., cilët tregojnë fort, blokojnë foltoren, etj. Pra, ata ndërmorë një gjest ndaj Lindita Nikollës, i cili natyrisht është përdorur, ne kujtoj, edhe kundër ish-krye parlamentare së Topallit. Disa herë opozita ka tentuar të mbledh votat, madje ka pasur dhe votë besime të saj, më sa unë kujtoj, në sallën e parlamentit, por ne dim që në momentin që dikush ka majorancën, ai zgjedh kreun e parlamentit. Kështu që është më shumë një lëvizje politike dhe një lëvizje për t'i thënë elektoratit që ne po bëjmë diçka, se sa një gest i cili do të sjellë, mund të sjellë një produkt. Është është një akt politik, por është një akt pa produkt, sepse numrat nuk janë.
Dhe unë nuk mendoj se në këtë rast Lindita Nikolla, e cila mund të kritikohet për shumë çka gjatë punës saj, nuk kam përshtypjen se ishte ajo strumbullari i diçkaje që nuk shkon në atë situatë konkrete. Megjithatë, kështu e kanë gjykuar dhe këtë hap kanë hedhur. Ama tërthurazi në publik është lexuar aty këtu sikur po mbrojnë zotin Berisha, grupimi i Ali Bejajt, dhe ndërkohë pikpyetja e madhe është pse? Kur e kanë politikisht aq armik saç mund të kenë edhe zotin Rama. Unë personalisht jam i bindur që Ali Bejaj me Berishën është po aq kundërshtar ose leta quajmë dhe armik, saç është Rama me Berishën ose Rama me Metën. Tashmë ato dy palë nuk i bashkon thuajse asgjë. Dëgjoja zotin Bardhi në intervistën në Sokolballën së fundi, kur deklaronte se nëse Berisha kandidon për kryeministër në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, unë largohem nga politika. Natyrisht, është një gest që Berishës nuk mund mos i bëj fare përshtypje, por është një gest i fort nga ana e dikujt që Berishës i ka qëndruar përballë për një kohë gjatë dhe po i qëndron siç është Gazmet Bardhi. Pra, mendoj që ky grupim tashmë e ka të pjekur iden se Berisha është një aksident historik për Partinë Demokratike në këtë moment. Sepse është në fakt një ide që unë e ndaj dhe që mendoj se është me shumë rëndësi për fatet e sotme dhe të nesërme të opozitës shqiptare. Rikthimi Berishës për mendimin tim në këtë moshë dhe me këtë faturë politike që ai mbart mbi vete, jo vetëm në ngrata, po disa kusuret vjetra dhe më të reja që ai ka, ju kujtoj që sapo kaluam 21 janarin, është një kosto e madhe për PD-n sepse i shtyn asaj në disa fate kohore të panjohura për të larë këta procesin e gjetjes së një kryetari të ri i cili do të jetë si thuash emri dhe fytyra e re e të ardhmes partisë. Ky rikthim në emër të një nostalgjie e cila tashmë është kthyer në një pengesë për partinë, vetëm shtyn momentin e gjetjes një figure të re. U bë një eksperiment 8 vjeçar me Lulzim Bashën dhe ai dështoi. Dhe çfarë ndodh në atë moment, në vend që të kërkohej dikush tjetër, edhe më i mirë se Basha, partia u rikthye tek figura e para 8 viteve. Për ta paraqitur atë si alternativë të re në 2025-ën. Domethënë, ky është një nonsens në pikpamje të moshës, pikpamje të historisë, pikpamje të gjithçkaje. Dhe unë këtu ndaj mendimin e këtij grupimi PD që Partia Demokratike nuk mund të shohë vetëm prapa sepse do të ngelet prapa. Pra është një luftë brezash që mendoj se përbën arsyen më të thellë të ndasisë që ka sot Partia Demokratike. Mos i fusim pastaj edhe në shpallë në gradë të tjera, ato janë element. Unë mendoj se kjo është një luftë kulturash të ndryshme politike. Dy rreshtimesh që tashmë e kanë të pjekur iden që me këtë figurë ne njëra palë të paktën, me këtë figurë ne duhet ta mbyllim një herë mirë. Nuk mund bijem pre nostalgjisë tonë dhe të rikthehemi në hapat tanë. Sepse po të shohim krahun tjetër, kryetari historik i Partisë Socialiste Fatos Nano, sa ai është homologu i Berishës në rrafshin historik, po themi, është larguar 17-18 vite më parë, 2005. Ndërkohë që PD ripropozon Berishën 2025-ën. Tani unë juftoj ju si gazetar, çfarë sensi ka ky? Pra, mendoj ka një logjik qëndrimi i këtyre njerëzve përballë Berishës, janë më shumë të janë deputetët. Ju thash edhe në insert që kriza në PD epiqendrën e ka në grupin parlamentar më shumë se sa në forume, sepse forumet ti mund të rinovosh brenda një pasditeje. Edhe Këshillin Kombëtar dhe kryesinë. Mandatet parlamentare janë palëvizshme. Aty është kriza sepse aty palët nuk mund të lëvizin, përveç se me vullnet në tyre, asë një person nga posti që ka. E qartë, kur përmëndët zotin Basha, sigurisht që u bë lajmë i ditëve të fundit, fakti që ai reagoj vetëm pak minuta pasi zotin Berisha e artikuloj në një nga deklaratat e ti të shtypit. Ka koma forcë Berisha mbi Bashën? Duke e intimiduar, duke eftuar të reagonte, sikur se reagoj në Twitter për çështjen e McGonigal? Kjo është më shumë një pyetje për
gazetarët investigativ të Kronikës se sa për net politikës. Do të thotë është një mister, jo, e kisha në sensin që është një detaj të cilin është vështirë ta perceptosh në këtë moment. Unë mendoj me atë që shoh dhe dëgjoj dhe kuptoj që dy personazhet nuk duhen më mes tyre. Natyrisht, po Basha ndjehet shumë i dobët që t'i dalë përballë Berishës dhe publikisht dhe t'filloj një luft nga e para. Sepse veç tjera është po ju kujtoj dhe ju e dini, po aq mirë sa unë, që Basha, Berisha është një kryetar problematik aktual në PD, po Basha është një ish kryetar humbës në PD. Do të thotë, Basha i kujton sot votuesit demokrat, them drejten, çdo gjë të keqe që mund t'i kujtoj. Me ato 4, 5, 6, sepse numrohen në mënyrat ndryshme, humbje elektorale që ai ka rreshtuar që nga ardhja e tij në zyrë. Pra Luizim Basha nuk është dikush që vjen në PD me një kartë fituese. Berisha vjen me zërin e lartë dhe me një bagazh suksesesh partiake të cilat janë të dukshme, të paktën për Partinë Demokratike. Ka fituar zgjedhje, është rikthyer mbasi ka rënë në një grop të thellë në vitin 97 etj etj. Pra, është një figurë politike me shumë peshë, por është një figurë politike e vjetër. Ndërkohë që Basha, rinisë të ti nuk arin do të t'i bashkoj bagajnë e fitore të Berishës. Janë dy gjysma mollet të cilat asë njëra për tyre nuk bën një mollë. Kjo është problemi. E diçkat fundit lidhur me protestën e lajmëruar nga Berisha në 11 shkurt. Çfarë do cjeli të re kjo protest? Ajo do të përpiqet të kapitalizoj politikisht momentin e skandalit amerikan të zyrtarit të FBI-t. Sidomos pas një fushate mediatike që opozita ka ndërmarrë, dhe kjo duket qartë në gjithë studiot tuaja, ku përpiqet të shpjegoj ende pambaruar gjyqi, se gjithçka është orkestruar nga Edi Rama, se parat janë dhënë nga ai, se Edi Rama donte të zhdukte opozitën me duart e amerikanëve etj etj. Pra gjëra të tilla, të cilat me thënë drejtën pikpamje juridike nuk qëndrojnë më shumë se sa qëndrojnë, sepse kemi një proces ku nuk është thënë fjala e fundit, kemi një akuzë nga prokuroria por që duhet gjykuar nga një trup gjykues, nuk ka një lidhje mes të paktën të dokumentuar mes kryeministrit shqiptar dhe parave që janë dhënë ish agentit të FBI-t nga një personazh tjetër i botës së spionazhit që me komësi shqiptare, por natyrisht jemi në politika shqiptare është shpesh i ndërton fabulat e saj brënda disa fluckave cilat kanë ose s'kanë lidhje me realitetin. Ajo thjesht i ndërton dhe përpiqet kapitalizoj çfarë të mundet. Kam përshtypjen se ka kaluar dhe shumë kohë nga protesta e fundit që ka qenë mos gaboj nëntor, që një demarsh në 6 dhjetor, për më mirë mos ta quajmë protesta që mjaft e vogël, ndodhi dhe incidenti me atë personin që goditi Berishën dhe nuk mund të quhet një protest e mirëfillt në kushtet kur dhe Tirana ishte bllokuar nga samiti. Të shohim çfarë përmasash do të kenë. E gjithë protestat këto 30 vite na kanë treguar një gjë dhe këtu besoj është me vend ta mbyllni se kaloi dhe minutazhi. Janë një sfidë numrash. Në që unë nuk po them asgjë të jashtëzakonshme. Është fare e thjesht, por është dhe shumë e vështirë një herësh. Ju e dini që protestat kanë qenë tradicionalisht politike, në sensin që njerëzit janë sjellë me autobus, janë sjellë me para në dorë për të mbuluar shpenzimet e udhëtimit dhe nuk kanë qenë njerëz cilët kanë dalë në vullnetare me familjarët, me për të protestuar në mënyrë më të natyrshme siç proteston gjithë bota. Kanë qenë protesta të telekomanduara dhe si të tilla kanë qenë ndoshta diku edhe të shumta në numër, por kanë qenë të shkurtra në kohë. Sepse vjen një moment dhe autobusi do të kthehet andej nga Unis. Ky është problemi. Të shohim çfarë përmasash do të ketë. Tek përmasat e protestës do të gjejmë nëse Berisha ka qelluar dhe Meta kanë qelluar në shenjë me skandalin amerikan apo jo. Ju falenderoj shumë. Faleminderit ju. Shkojmë në një shkëputje publicitare, rikthehemi pas pak me të tjera zhvillime.